Besoj ka qenë edhe jo vetëm muzika, por ka qenë edhe teksti I fuqishëm, ka prekur fort zemrat e shqiptarëve. Ju e përmendët pak më përpara vjen suksesi më pas I Shqipjen Tiranë, këngës që lindi ndërsa shëtisnit buzëliqenit në Strug. Të vjen keq që Shqipjen në Tiranë nuk fitoi një çmim? E meritonte në fakt apo jo? Jo, as pak. Ë? E dini pse? Pse? Sepse ndoshta publiku nuk e mban mend cila këngë fitoi atë vit, po këtë këngë e mban. Por suksesi I një këngë është sa jeton ajo, sa e këndon publiku, sa e do atë këngë. Kështu që suksesi më I madh për mua personalisht është kënga e cila jeton dhe këndohet nga breza të ndryshëm. Në 98-ën vjen një këngë që në fakt le të themi bën pak përjashtim, se është shumë e rëndësishme për ju, për familjen tuaj. Flas për këngën Shpresa, një këngë që ja keni kushtuar nënës tuaj apo jo, e cila mos gabohem ka ndruar jetë shumë e re, vetëm 42 vjeç. Po, është një këngë që lidhet, është një këngë shumë personale për nënën time. Ja është në foto. Ka qenë një grua shumë e zonja, shumë energjike. Është shkrimtare për fëmijë, ka 3 libra të botuar, por për fat të keq smundja janë ndërpreu ëndrat dhe krimtari në një moshë shumë të re. Sot mbesa ime e ka emrin e saj, quhet Shpresa. Quhet Shpresa. Edhe I ka ngjarë gjyshes, është shumë e zonja. Ju sa vjeç e ishit kur ndroi jetë nëna? Unë kam qenë maturante, gjimnaz. 18 gati. 17 vjeç kam qenë kur ndroi jeta. Ndroi jetë, kanë qenë vite shumë të vështira për mua, sepse në një moshë të re, kur nuk e din ende kuptimin e jetës, përballohesh me vdekje. Por mua më kanë ndihmuar shumë leximi që ta përballoj domethënë humbjen e saj. Kanë qenë vite të vështira, kaluar në depresion të fortë. Pasi ajo u largua nga jeta, kaluat një depresion. Dhe them se leximi më ka ndihmuar letërsia, leximi I literaturës psikologjike më ka ndihmuar shumë që të kaloj atë depresion. Edhe në fakt unë e kuptova se kam qenë në depresion vetëm kur e kalova depresionin. Unë e kuptova nga librat e kuptova, më falni se jam emocionuar, e kuptova se unë kisha qenë në depresion, do të thonë nuk isha e vetëdijshme në atë moshë. E vetëdijshme për atë që po përjetonit. Po çfarë ndodhi? Unë mbylleshit në vetvete, qëndronit vetëm. Po. Do të thonë e humb kuptimin për jetën, kur e humb dashurinë më të madhe, një dashurinë e nënës. Kam qenë shumë e lidhur emocionalisht me të. Dhe ashtu lindi kënga Shpresa. Shpresa është një këngë për nënën time, por është edhe një këngë për shpresën si ndjenjë. Si them, shpresa o ndjenjë hynore, shpresa o mban dore. Dore, shpresa ndriçon si diell. Si diell. Shpresa agim që nuk fiket. Shpresa që thanë dhe lotët. Dhe më thënë, unë them se njerëzit pa shpresë nuk do të mund të jetonin. Është një nga ndjenjat ndoshta më të bukura njerëzore. A zbehet dhimbja me kalimin e viteve? Kur kalojnë kaq shumë vite? Sigurisht. Apo malli është i njëjtë për prindin? Pavarësisht se ajo nuk jeton më fizikisht, unë zgjohem çdo ditë me të. Vërtet? Po. Në që kuptim? Unë e kam ato me vete. Dhe më thënë është një dashuri që njeriu dashurin për nënën e mbanë gjithmonë me vete, sa tjetë gjallë. Edhe këtu në studio. Po kur thoni zgjohem me të në kuptimin që ndjeni një lloj pranie apo është një lloj komunikimi që keni? Dhe më thënë e kam një vend veçantë në zemrën time, në shpirtin tim, dhe ndjej se ajo po më shikon gjithkohon. Është një komunikim shpirtëror. Ajo besoj nuk arriti dot t'ju shohë në skenë. Se juve vite më pas do të ngjiteshit në skenë. Nuk e ka parë atë këngëtaren, atë vajzën që u bë suksesshme e famshme. Po. Çfarë mendon se do thoshte po t'ishte këtu?
do të shite. Do të lumturoj. Por unë jam krenare, jam e lumtur që në një farë mënyrë po vazhdoj rrugën e saj në krimtari, në muzikë, në këngë, në letërsi, kur shkruaj vargje, kur krijoj, sepse edhe ajo krijonte, ajo shkruante dhe dashurin për krijimin e kam nga ajo. Nga ajo. A i vogli aty është Urani, besoj. Po, Urani, Mirushja, unë jam e mesit, e mesit. Mbase, nënë nuk e pysim do të, por jam e sigur që antarët e tjerë të familjes, motra, vlaj, janë gjithashtu shumë krenarë për motrën e tyre. Po ja ta gjojmë nga fjalët e tyre. Përshëndetje nga Struga, përshëndetje për Top Channel dhe të gjithë shikuesit. Përshëndetje për Erionën dhe sidomos edhe për motrën time Fitnete që është prezente aty. Nga Struga ndajmë shumë kujtime, nga Struga ndajmë shumë gëzime. Desha ta pyes Fitnete, çka simbolizon për ty? Në Kosovë thonë def, dajre, në Veleshti thonë tajar. Çka të simbolizon ky defi ose tajari? Dhe kemi edhe një mandarin kujtim nga prindërit tanë. Mandolinën e pam, po Urani na zolli dajre në kujtes. E kisha harruar se kemi edhe atë. Shikoni, ne kemi pasur pothuajse gjitha instrumentet dhe kemi kënduar shumë. Pas kam haruar se kemi pasur edhe atë dajrën. Kush i binte dajrës në shtëpi? Nëna i binte shumë bukur, edhe unë mundohesha ta mësoj, po duhet aty pak më shumë punë. Është një instrument i cili përdoret në gëzimet familjare, në dasma, në fejesa, në ditëlindje. Ishte shumë befasi për mua që e pash, jam ndi emocionuar. Zdo, ishte surprizë ndryshë. Edhe vazhdojmë, këndojmë edhe në shtëpi, në familjen time, me fëmijët, me Donin, me Duan. Vajza është tani në vitin e parë, në shkollë, në fakultet, në fakt, kam baruar të me. Mos në shkote këtë prezentimi i familjes aktuale, se do kalujme dhe aty, po dhe bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër publicitare dhe rikëthemi me Fitnete Tudën.